kemi kolegun ton prej atje. E di që është lidhja pak me Vonesë, që s'po të bëj pyetje veç po ta kaloj linjen. Në rregull Bleron, pra jemi këtu në stadiumin Fadil Vogra, ashtu si se the edhe ti, përshëndetje për gjithë juve dhe gjithë shikuesit tanë. Para pak minutash përfundoi ndeshja e Superkupës së Kosovës në futboll ndërmjet Dritës dhe Prishtinës. Drita u shpall fituese e Superkupës pas imposhtit me përmbysje të rezultatit Prishtinën 2-1 për të tasuar lart trofeun pas pak qasësh këtu mbi qiellin e Prishtinës. Atmosferë e jashtëzakonshme ishte këtu në stadiumin e rinovuar tashmë të kryestetit e krijuar nga të dyja tifozërit intelektuale të Dritës si dhe plisat e Prishtinës, cilët me të vërtet përkrahun skuadrat e tyre gjatë gjithë minutave sa u luajt edhe ky takim. Prishtina kaloi e para në epërsi në këtë sfidë me anë të Gauthier Mankendës. Më pas në pjesën e dytë ndryshoi tërësisht rrjedha e lojës dhe natyrshëm Drita e kërkon të mengolim golin e barazimit, të cilin e arriti për mes qendër mbrojtësit Fidan Gërbeshi, cili u tregua i sak nga penaltia. E në fund 9 minuta para fundit të kohës së rregullt, Betim Agjimusa e realizoi përmbysjen e madhe të Dritës duke shënuar pas një kundërsulmi të shpejt për 2-1, me që rast edhe u shpall fituese e Superkupës. Para prakisht, para se të fillonte pra ndeshja, u mbajt një minutë heshtje në nder të kryetarit tashmë të ndjerë të Federatës së Futbollit të Kosovës, legjendës Fadil Vokrit, dhe më pas edhe u duart roket nga gjithë të pranishmit vepra e lavdishme që ka bërë legjenda Fadil Vokre, e cila nuk do të harrohet pra asnjë herë. Këto janë edhe, besoj edhe një informacion shumë i rëndësishëm, por jo që është nga fundi, me statë UEFA e ka dhënë dritën e gjelbërt që ndeshjet e kombëtarës së Kosovës pra të luhen në këtë stadion, pasi si që dim ka pasur edhe në plan të bëjë edhe një inspektim të fundit, atë ka bërë UEFA dhe ka dhënë dritën e gjelbërt që në këtë ndeshje të luhen ndeshjet me, në këtë stadion faktikisht të luhen ndeshjet me karakter ndërkombëtar, pra Kosova më 10 shtator do të rinisë ciklin e saj në ligën e kombeve, ku do të luaj për bal ishujve Faroe në stadiumin e rinovuar tashmë këtu në kryshtet Fadil Vokre. Nëse nuk kam bedur gjë tjetër dhe nëse, ka, po, nëse nuk kam bedur një pytje nga studia të rrën, do t'ja kaloja linjën kolegës Blerona Sishire. Një nga ata të cilët personalitetet publike që ishin në stadion, unë e kam, ne e kemi në pak të në studio, po a patë rastin që është kusht tjetër prej personaliteteve të njohura ishte pjesë e kësaj ndeshje? Po, kishte personalitetet ndryshme njohura këtu në stadium, aty afër tribunës apo pjesës së medias ishte edhe presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi, më pas kishte edhe disa të tjerë, ishte ministri i kulturës, ministri i sportit Kujtim Gashi, kryetari i Federatës së futbollit natyrisht nuk mund mungonte Agim Ademi dhe vlen cekët që ishin të pranishëm edhe familja e të ndjerit Vokri, e që besoj janë personalitetet më të dashura në këtu në stadion. Faleminderit Arbnor, ty edhe kameramanit Orhanit që na solle këtë atmosferë të përfundimit ndeshjes.